Siç tham të nderuar teleshikues, politika është koncepti zyrtar dhe juridik dhe tashmë jo rastësisht gjysmë fitoria, redaksia në TV-së ka cilësuar gjysmë fitoria e Lulzim Bashës, por ndërkohë Lulzim Basha është formalisht në parti. Nëse është de facto edhe de jure, këtë e vendosin militantët, drejtuesit dhe opinioni publik ballafaqohet me të deleguarin e Lulzim Bashës, i cili ka dhënë dorëheqjen por nuk e ka transmituar këtë vendim politik në gjykat. Dhe rezulton, si kryetar, si pas ligjit të partive politike, zoti Lulzim Basha. Ndërko, zoti Ali Behaj, pa dushim që ka folur për negociata, ka folur për bashkim të demokratë, sa e mundshme është kjo gjë. Sigurisht, ndoshta venditet në vijim, ne do të duhet të ndjekim me vëmendje të zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Por çfarë ka thënë zoti Sali Berisha, pra frymëzuesi i shumicës së demokratëve, i cili realizoi foltoren, i cili tashmë po drejton shumicën e Partisë Demokratike dhe është në zyrat e kësaj partie. Çfarë tha zoti Berisha për vulën e cila tashmë i takon partisë formale të zotit Lulzim Basha? Një ditë pasi gjykata e apelit i dha vulën e Partisë Demokratike grupit e Enkeleda Libejajt, Sali Berisha ka njoftuar se do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë, por do të kërkojnë përjashtimin e gjyqtarit Sokol Sadushi nga çështja. Ky vendim të dërgohet për rekurs në gjykatën e lartë, e themun që njerëzit mund të habiten se si ta dërgojmë ne tek Sadushi. Ne do e dërgojmë gjykatën e lartë, do kërkojmë përjashtimin e Sadushit nga gjykimi, nuk presim asgjë tjetër se aty urdhri është po ky. Por shpresat në gjykatën e lartë janë të pakta për PD-n, prandaj Berisha paralajmëroi Strasburgun. Ne do ndjekim procedurën në gjykatën ndërkombëtare, sepse ka ndodhur një gjë që kur në një vend anëtar të Këshillit të Evropës, që kur në një vend të lirë në botë nuk mund të ndodhë, të shpallet pal ajo që nuk është pal. Mirë po, rregulli për ta dërguar në gjykatë ndërkombëtare çështjen kërkon që të ezaurohen shkallët e gjykatave të vendit. Pavarësisht se gjykata nuk ja la vulën Berishës, ky i fundit e sheh situatën edhe nga një tjetër këndvështrim. Ky moment është dëshmia më flagrante e tmerrit dhe therrit që ka kapur Edi Ramën, mafjen shqiptare të ti, por e vërteta është edhe segmentet e mafjes nërkomtare. Kreu i Selis Blu në nguroj të cilëson dhe një paradoks, mbështetjen e ambasadores Jurikim ndaj Lulzim Bashës. Si pas Edi Ramës, por e vërteta është po kaq, si pas guvernatores Jurikim, ky ishte i përshtatshëm për drejtuar forcen kryesore politike opozitare. Ky është paradoksi më i madh. Jo për Edi Ramën. Edi Rama ka origjinë xhelatrish, ndaj pluralizmit dhe kundërshtarëve politik. Është thjesht në genin e tij. Padyshim qëndrim politik, por betejë elektorale 14 majin për zotin Berisha është ajo që duhet bërë sipas ligjit dhe gjasat janë që të hyjë si koalicion me Partinë e Lirisë. Padyshim Partia e Lirisë konvertohet në një përfituese përqindjesh elektorale në këto zgjedhje. Dhe sigurisht ofron legalizimin e saj tashmë të certifikuar nga ish Lëvizja Socialiste për Integrim në Partinë e Lirisë dhe nëpërmjet frymës që përcjell zoti Berisha dhe shumica e elektoratit opozitar nëpërmjet Partisë Demokratike dhe në mënyrë të veçantë zotit Berisha, zoti Meta bëhet përfitues, pra Partia e Lirisë e zotit Meta, pa dushim që bëhet përfituese përqindjesh elektorale. Sigurisht synon vendet caktuara, komunat caktuara, por kryesisht këshillat bashkiak, që janë një instrument i rëndësishëm i pushtetit lokal. Dhe me sa duket, zoti Meta e di vlerën e këtij pushteti.